Presidenti i Shqipërisë Bajram Bega i ka dhënë në shtetësinë shqiptare yllit të popit britanik me origjinë shqiptare Dua Lipa, lajmi i cili u bë jehon në mediat ndërkombëtare. Washington Post, Daily Mail ishin vetëm disa prej mediave të huaja që raportuan për marrjen e nënshtetësisë shqiptare të yllit ndërkombëtar të muzikës. "Do të jem dhe jam një shqiptare me letra", tha Lipa përpara se të bënte betimin për shtetësinë në Bashkinë e Tiranës. Këtë të hënë Dua pranoi edhe pasaportën shqiptare nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Lipa ka lindur në Londër në vitin 1995 nga prindërit emigrant shqiptar Anesa dhe Dukagjin Lipa nga Kosova. Dua, e cila filloi të këndonte në moshën 5 vjeçare, filloi të postonte këngët e saj në YouTube kur ishte 14 vjeç. Albumi i saj i parë debutues në studio u publikua në vitin 2017. Në 2019 ajo fitoi çmimin Grammy për artisten më të mirë të re. Këngëtarja me fam botërore do të përfundojë turneun e saj të koncerteve Future Nostalgia në sheshin kryesor të Tiranës në 28 nëntor për ditën e pavarësisë.